Përshëndetje shok të Glow Production, jena kthy këtu me GTA 5. Sot kena me bleni kër, tash ju kalzej, po dashta mja prezentu. Prezentu një dost. Ky është djali agjës tem, dost djali migjës, qka me thonë. Dhe tjetër qish mja prezentu, bon edhe muzika, ky une bëj video shqip, ky bon muzika shqip. Tash pe blejmë kërin. Përshëndetje, Dini. Thevu Përshëndetje mit të Glow Production. Qa djemi ju përshëndetje, nuk e dija oni. Tash, kjo është surprise për 1000 subscribe. Që thash kom ja bo. Kur ti arrim 2000 subscribe, kom me bo giveaway një PlayStation 3. Tash ju kalzoj, kom me qit një video se qka duhet me bo për me fitu PlayStation 3. Edhe kam edhe do CD-ja me PlayStation 3, ju vim bashk. Tash qka ka diçka tjetër. Tash pe blejmë Jeepin, nuk keni thonë me blejt Jeepin që ka dal. Nuk pe blejmë njerë që ta. Me këshyrë këta, ja asus. Jeepi, qysh do këtë Jeepi? Jeepi po do ka Ford. Diçka tjetër këtë Bentley. Këta e kena, Windsor Drop. Këta e kena, nuk është interesant. Kena me bo edhe një video me këta. Po jo, sot armoret përbëm këta Jeepin. Edhe në gjyrën pjallom. Pjallom që shtu si të get diçka. Edhe përbëm order. Te garaja e pes me shti. Po më krujnë honët. Sa jo më lajt djem. E hangrëm si firi. Unë s'kom hangrë. Nuk e di që shkom me qëndru dhe i nesër që shtu. Tim ta marim Lambo. Qka e blejtëm dje. Drejt sa dul e kena blejt. Tash pe marim. Qa ty duhet mu kon. Qka vjen e kjeri tjetër. Edhe me këshir qka me shqit. Diqka e. Nuk pe marim Lambo për shkën me shqit. Me shqit qëtë motorin me shqit. Kjo ka me kushtu shtrejnë. Tash shofim tash sa ka me kushtu me shqit. Qërën e qka ka kjo, kur për shtip e jem për tje boost. Njëtë si ta jo hasty qka është në bank, qka vjedhim. Shumë është e fort. Ama skena qka me bo na duhet. Na duhet ven në garaj. A për shifni që këta djem. Këta kom me blejt. Një kamerë tjetër kom me blejt. Kamerën video të tjera edhe sot mundi me po me qëtë kamerë. Kamerën video tjera pos kësaj sot. Keni me po me kamerë tjetër, kamerë shumë matë fort kom me blejt. Tash të shofim këtu sa kom e në lipë kjo, sa kom e në dhonë. Sell 555.000. Okej, e kena blejt 700.000, 200.000, 300.000 e kena ndreq. Qaj dull 550.000 djem. Tash me thyr një taksi. Pe marim pak lambën që kena ndreq. Pe marim lambën. Edhe Reaper e ka em një lambë djem. Qa djem ajo carry mrini. Inshallah nuk përmi që ki. He's coming at you. Qa djem ku erdh Lambo këshirë që shdoke. Tash përshkem me marrë Jeepin edhe kena me ndreqë edhe Jeepin. Let's go. Përbëm pak first person mode. Më doke ma fort. Fort. Tash Jeepin të këshirim. Nashta është diçka si Mercedes. Inshallah përbëm që shtu se shumë për kam qef Mercedes Jeep. Këshirën e Shqiponjën djem, shumë e forta. Të më falë një pak që ka përbon që shtu buuuu. Ajo është nëjë supreshën, nuk po di që shme nëllë. Desa të ndreqi. Ka me në marë pak ko. Nashta i e ki krejt këta. Këta senet që shtu që ka janë, veç për i lëmë diçka tjetër. Ose me nëllë.
mi-e vnut diçka mikrofonit. Unë kom shtjell me diçka, po apet nuk po mund më nal. Kam jalan channelin e këti djallit, qka është këtu, qka e kom dost edhe djallhave, shumë e fort ki gjipi. Kam jalan channelin në description që donim jani muzikat, edhe ki bënda muzikat mira, edhe me bo support, se ju vin support i këti në trive për muzik, se rallë kush qëllani mirë, se shqiptar 2 milion ka në Kosovë, 2 milion Makedoni, 8 milion këshu këngëtar, 4 milion banor, 8 milion këngëtar, rallë kush qëllon mirë. Kjo më shkryti Glo My Friend. Ta këshirim kush është. Aj, aha, e njof. Ta është mi Andreq. Që shi thëjnë, frenat. Pebëjmë si polic. That's a horn and you bought it. Tha që është një siren dhe ju e blejtat. Po e di që e blejta mu dhaku. Glow 1337. Primary color pjallon. Cilën gjirë mjallon. Klasik ja apelon metals. Qështu pjallon djem. Si gjithë kërëf tjera ose pjallon që tjetërën, brushet aluminium. Cilën mjallon djem, që dhe më thoni jo. Ose takshirim të bëjmë kuq. Prit pjavnim njerë emblemën edhe pëbëjmë primary color matë kuqe. Të kuqe nuk po vjen fort, pjallon metals edhe pjallon që të bardhen, ose këtë tjetërën. Cënë t'jallon? A qëkët, a qëkët, a qëkët? A? Shkë shkanë më shumë. E lamë që të bardhen, ta është pe ullim pak. Përbëm që shtu transmission turbo. Opa, qka ka krejt free po mi qëtë. Nuk po më pëlqen këta. Lowrider, po më rëqa të janë ata. Ja, mjallon off-road. A, prit se kom pa do tjera, që aty të suf në do këtë janë. Qa që ta djem, ama s'pigojnë. Menova që kanë migojt, po ja. Cilat mjallon, bre. Cilat. Po thom që ta mjallon. Ja. Këta tjera dësha mjallon, po spedi. Këshire qofi ma ka tjera. Nuk përdu unë me bo me rotat vogla. Unë du mjallon, po samat më dhoja. Që e kështu pjallon djem. Se Mercedesit pishkojnë që ta. Tash wheel colors më mjandru. Tire design përbëjmë pjallon që ta. Se që ështu ka thoni drizi. Që e djem e ndreqëm edhe që gjip. Shumë i fort jam. Shumë perfekt. Kena me ble edhe një kërë tjetër që tash.
Kena me ble qatë shtrejten. Edhe më duke që është më shpejta. Pe blem që ta galon gjyrën e zez. Edhe pe bëjmë bajt 1.750.000 shkund jem. Tash desa të vjena jo. Po shkojmë pak me Mercedes me marë helikopterin qka e kena blejt. Qka di jemni veç pak. Edhe që kja aeroplan ka dalë djem. Po s'pon për qen. Tash kjo që shë fatë jemi volatus. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I help? Pegasus. Shurim që farë kjeri ka ki. Thank you, sir. Your spectacular aircraft is now ready for you at our nearest airfield. Velatus. Tash duhet me dal. Qe Velatus. Qe ku e dal helikopteri. Djem, ju pas ka ndru në gjyra Pegasusit kër po t'i sjell helikopterat. Kjo djem shumë po gon si Jeep Mercedes. Kishin edhe rotat për shkojnë një prapa. Opa. Tash. Shumë për ka mickoja djem. U më rjepën. Qa ku është helikopteri djem. Me këshirë që është do këtë mrena. Hajde. Sa e fort. Edhe formën e pas këtë fort jem. Të këshiri ma mëj mja shtiro të të mërena. Po, në i drit mi ka ola ka. Në erë të kërë i djem të shkëm me marë. Ja këthe që ti mesajët. Dhe pëdathe pyr. Ta është po ullë në këtu djemë. Për me hinë garajt. Opa, shkoj helikopteri djem. Për ka na i helikopteri mirë me manovru. Qka ka bre? Kshu e qka ban? Hajde, budal, hajde. Tash me hi me marë kerin edhe pjanin pak zonin që shë ka. Opa. Shënë far. Sa fort o nes. Së përshjet sa shkom, po duke që përshkej ka shumë shpejt. Nashta është edhe maj shpejt që të një zeqa. Duhet na dit me granitin me këta mi provu shpejtësit e këtine. Qovim qka ka mi bodi qka kësa interesant. I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay? Armor, pjaritim që ta. Brakes, 35.000, bumpers. Gabim ishtë javnova, po... Primary color, prit këta ma snape ja zgedhim. Engine full. Sirenas pja prekom, lights, headlights. Qështu. Plate. Edhe gloni 337 pjallon. Ok, është ka dalë për pak. Roof.
tash cilën mi-a ra, mi-a lan këtu roof. Unë tham që ta, një doke dhe motori mas. Sel jo s'peshesëm. Spoiler, cilën mi-a qit. Qëtë spoiler ja qesëm. Can't go wrong with a little extra under the hood. Se kjo tjetra shumë pi bjen si kur kacin mas. Transmission, pjabëm që ta, turbo. Po rotat që prekim hiq, edhe gjamat një bot zeza. Tash pëbëm ngjyrën. Kram. E ku s'ka t'ngjyrazët. Kru. Metallic, ta këshirim metallic. Mat, zez, ja. Pëbëjna klasik pak. Ta këshirim që shosht. Unë tham pëbëjmë metallic edhe provojmë që diamond blue që ka është. Midnight blue. Që t'ja pjavlam edhe secondary color pjallam t'kaltërt. Ku është secondary color kaltërt, kaltërt? Kaltërt, ku je kaltërt? Bright, jo, a? Ultra blue, light blue. Që ta pjallam ultra blue, edhe tash me shku të emblema, pjallam shqiponjen edhe bumpers. Mjallam që ta. Tjallam këtë atë. Tjallam këtë atë. A që këtë, a që këtë. Ja lam që ta, edhe përdalim pak me testu shpejtësin. Ta këshirin fa shpejtësi e ka. Opa, qëka shtarë t'i bjen. Krit për vezën o petë se i kishtë zonën e forë. Vruva, një të bjen. Pa nale dorën. Qishe pa temin ki ka prit të këshirim edhe njëher. Va pit, fa me ju. Ta di kur pe marrë tjera her në hejst. Opa, po jep kan edhe këshu. Se ka përshkojnë. Ma fara s'ka pasin duket. Prit ta bëjmë një garme që t'djallin që ati poshtë. Hajde bre, hajde. Unë jam e ka, hajde. Sa drita të forta, djemë si kur cigare. Shire shqiponja sa mirë përin. Do pa e mrinëm që t'djagin. Qka do me thonë kërri shpejt. Ka je bre, kjo ka në ngullë që ati këtejt i masë. A ta misim dje ma jo, Weasel, kjo ka në VIP, nuk të misim, të lom që shtim. Ta shja dojnë dje, këshire, iiiiom. Kam përdojnë me mitë mëre. Ajë që ta është kalëzoj. I shkun djemë 20.000 që ma prishë i kërë. I shkun përët. Po kë ka arru diqka. Ka arru me marë diqka, unë ta është i kalëzoj që ka arru me marë.
pëm rar jetit jam. Ka hi dikush në verdhës. Pëm rar jetit më qiti prej sërve.